Do të shkojmë tani në një lidhje direkte me kolegun, gazetarin tonë në Durrës, Mark Brunga, i cili do të na informoj sa i përket sekuestrimit të 1 milion pound në portin e Durrësit që vinin nga Londra. Për më tepër detaje, unë kam në lidhje të drejtë për drejtë kolegun nga Durrësi, Mark, përshëndes. Cilat janë detajet që ka arritur të mësosh? Pas burimeve në sheshi tragedeve në Durrës, është ndaluar rreth orës 1:00 furgon i bardhë që vinte nga Anglia, i cili ka ardhur me tragedin e Antonës që arrin orën 12 në portin e Durrësit, dhe pas kontrollit intensiv që policia ka bërë në këtë furgon, është konstatuar deri tani dy shohët rreth 1 milion pound britanik që vinin nga Anglia drejtim të Shqipërisë. Në këtë traget, të vëtë që ka patur rreth 2 furgona të përgjithin të njëti shofer, i cili dhe është daluar të shme për përfërti leke që janë kapur të furgon, ndërko që policia e Durrësit ende nuk është sprehur lidhët me këtë operacion, me të duhet për shkak se në portin e Durrësit të shme që në periudën e kapjes të gjëndrave të forta, janë të kryzuar disa shërbimi policore të Tiranës dhe të Durrësit dhe në vjetë në pasën e nga Durrësit se kush në ka kompetencë për të dhënë këtë ndajmë në mjetët publikët që ka ndodhë dhe hëratë. Dhe policia është në bordë, vazhdonë në duke kontroluar tragedin, të furgoni i ardhur me këtë tragedë, nuk dihet se ç'pun të ketë për pak më vonë, në basë do të ketë në një gjë tjetër, por është duke hapur duke zhvënduar pjesë në përshkak se akoma nuk dihet ku janë edhe futur aparat, ato janë tjetër tash, për detaje më të shumë të deri tani, nuk të kanë të vëna, dihet që këto furgone kanë qenë të regjistruar që bënë gjithmonë linjët Shqipëri Angli për pasagerët, ata sjellën sjellën herë të tjera dhe shohim se si do të procesohet më vonë. Mark, dhe një pyetje, si kanë qenë valutat dhe a ka pasur një reagim deri në këto momente nga policia? Deri tani nuk ka pasur reagim nga policia Durrësit. Kemi telefonuar dhe na kanë thënë që do t'ju marrim telefon pastaj nuk kanë vënë dispozicion veriisht asnjë lloj informacioni. Prandaj e thotë se ora më parë me postë si e frizuar e shërbimit policore të Tiranës dhe të Durrësit, që të zëndën dhe drogët e forë, heroinës e kokainë që është kapur me grupe për pasinjarit të ndodhin që të transportit për kokainës që shkoj drejtë për sovet, pra ka një lojtë të akullimi të shërbinës në këtë vetë, edhe nuk dhe të gëtarë dhe shërbinës, ka mundësi që të përdojnë që është dëluë, dhe që të indjetur në zhugës e rapidë, dhe më për pare, për shtetë rrallë të ndodhë që të kapët ka shpesë të si mallë që vinë direkt, dhe sa ka ardhë, është daluar dhe është kontroluar. Si duhet, policia në është ka patur dhe një dyshim që më përpara dhe që bërë një kontrol në rrisë. Daluar sa i përket kësa një gjarje? Nuk të kjojnë i mirë. Mark, ka ndo një të ndaluar sa i përket... është ndaluar për nari i njëtit, është nuk kemi informacion, të alishtë policia nuk ka ndalë me informacion, që ndalu kërë po në nërri, zakonisht pronari mund të ka në ngarkim mjetin, po e drejton një shofer, si që ndodhë dhe ndodhë, të se shojnë në të si të tjenë të hënat e pak më vonqme. Qartë. Mark, falenderoj, për gjitha informacionat e për cilë në studio.